Rrugët e vendit ton vjojnë të përgjake nga aksidentet rrugore, të cilat dita ditës po marrin jetë njerëzish për shkak të mungesës së ndriçimit në rrugë, sinjalistikave dhe shpejtësisë së lartë në të cilën udhëtojnë automjetet. Autostrada Levan Vlorë është ndër akset rrugore më problematike, ku thuajse çdo ditë ndodhin një apo më shumë aksidente. Vetëm një javë më parë, një e moshuar humbi jetën në aksidentin në aksin Vlorë-Fier në afërsitë të fshatit Panaja. Gruaja e ishte duke kaluar përmes autostradës kur është përplasur nga një mjet tip Golf. Për plasja ka qenë e fort duke i shkaktuar vdekjen e të moshuarës, ndërko që policia shoqëroj drejtuesin e mjeti një 68 vjetësharë për të seruar dhe thanë të aksidentit. Mbremin e shkuar, po një të situatu për strejt të kësa një person rrëth 50 vjetë që identifikuar si pasho muqaj, ishte duke kaluar nga njëra anë e autostradus në anën tjetër, ku përplas nga një automjet. Në ndodhi ndodhe në afërsi të zonës e njohur si Kripa, ku automjeti ti Benz për për vdekje këmbësorin. Drejtu e si mjetit identifikuar si Umer Gjahysa u shëqyrua në komisariat, ndërsa grupjet i morë bëri ekspertizën në vendjare dhe popunon për të zbardhur shkashet e aksidentit.